Njësër aktivitete shkulturore artistike do të vinë për publiku në Korçar edhe gjatë 2018-ës. Uj që vret me regjit Arben Kumbaros është vepra e parë që do të vjetë në skenën e teatrit Qajupi së Shpejti, e cila do të çelë programin artistik të këtij viti. Zamira Kita, drejtore e Qendrës së Artit dhe Kulturës në Korçë, na bën të ditur se edhe ky vit do të cilë për publikun Ardashës Korçar një mori shfaqesh e aktivitetesh të cilat synojnë pasurimin e jetës artistike të qytetit. Ne do të kemi shumë aktivitete, do të fillojmë me Uj që vret, është një vepër që po punohet me regjisor Arben Kumbaron, dhe më pas do të vazhdojmë me një komedi gazmore shumë të bukur, presim një mik regjisor nga Ballkani, ndërkohë regjisori nga Maqedonia Suleman Rushiti ka filluar punën me Vetvrasësi, një komedi e zezë, komedi dramatike do të thosha, dhe gradualisht gjatë gjithë vitit ne do të vazhdojmë dhe me aktivitetet e tjera, siç kemi pasur Teatrin e Kukullave, Rin Show-un, Koko Festin, aktivitetet që përmenda pak më parë që janë të Qendrës së Artit dhe të Kulturës, ku bëhen bashkë të gjithë artistët edhe të teatrit, dhe shpresoj shumë që do të mbrim në fund vitit me një kalendar po aq të bukur saç ishte dhjetori 2017. Ky kalendar i pasur me aktivitete të shumta artistike e kulturore do të cilë jo vetëm pjesë të luajtura në teatr, por do të shtrihet edhe në zona të tjera të qytetit dhe do të jetë i shpërndarë gjatë gjithë vitit për të kulmuar me muajin e festave, muajin dhjetor.